Nga shkrimtari Zylf Livaneli vjen romani Serenata. Serenata është një roman i punuar si qëndisëm dhe i ngarkuar me emocione. Nga ana tjetër është po aq i ashpër dhe mbreselënës. Serenata është një vepër madhështore e muzikës së jetës. Fillon me një thirrje për dashuri, vjen si një sonat drithëruese, i magjeps lexuesit si një simfoni e fuqishme, një vepër klasike livaneliane. Ky libër na mundëson të zhytemi në emocione të thella dhe intensive. Romantizmi, historia, emocioni, të gjitha janë të fshehura në këtë libër, i shkruar me një stil të suksesshëm, sa lexuesi nuk dëshiron ta heqë nga dora. Të lutem më lërt të urrej, nga shkrimtarja Ana Premoli. Jennifer Idhiani njihen prej 7 vitesh, kurse 5 vitet e fundit i kanë kaluar në luftë me njëri tjetrin. Mes dy shefave të degëve në një bank të rëndësishme tregtare të Londrës, lufta shkretësisht e hapur. Urrehen, nuk e durojnë njëri tjetrin, nuk lënë rast pa i vënë shkopinë në rrota tjetrit. Derisa një ditë, rastësisht u detyruan të punojnë bashkë për të njëjtin projekt, për administrimin e kapitaleve të një klienti aristokrat e plot naze. Po sikur kjo urrejtje të fshehte dashurinë, po sikur ajo të ndjente diçka për kolegun arrogante të përçmuar, po sikur pas kësaj shtirjeje të fshihej tjetër gjë. I këndshëm dhe romantik, argëtues dhe bindës, Ana Premoli ka shkruar një roman që di si të pushtoj zemrat e lexuesve. Kur në një natë të ftohtë dimri, Julieta dhe Semi këmbejnë në zemër të Broadway-t, lind dashuria me shikim të parë. Ajo franceze e bukur 28 vjeçe, kryen shumë punë të vogla duke ushqyer ëndrrën për të bërë aktore. Ai 30 vjeçar është pediatër i ri newyorkes, i përkushtuar trup e shpirt pas punës, që shpreh vetvrasjes së të shoqes. Të bindur që më në fund i kishin gjetur një kuptim jetës, ata do të dashurohen intensivisht gjatë një fundjave sa magjike aq dhe të paharrueshme. Por Julieta është e detyruar të kthehet në Paris. Po Semi, ç'duhet të bëjë për të penguar kthimin e saj? Me gjithë përpjekjet marra mendes se ai nuk mund ta bindë vajzën për ta mbajtur pranë vetes, të paktën jo në atë moment të vështirë dhe delikat, sapo avioni grua së re shkëputet nga toka, shpërthen në fluturim e sipër. Nga William Musso, Shpëtomë. Atëherë puthmë nga Roberto Emanueli, dashurina të vërtetën e ndjen kur mbërrin, të godet në zemër dhe kokë dhe në atë pikë është tepër vonë. Largësia, stuhitë vogla e të mëdha, asnjë nga këto nuk mund ta ndal. Dhe është e pamundur të harrosh. E di mirë Leonardi që e ka ndier të përvoloj lëkurën dhe ende nuk arrin të çlirohet nga kujtimet. Kishte pasur plot gra pasikjes së Angelës, por asnjëra s'mund të shpresojë të zërvendin. Nga Roberto Emanueli, atëherë puthmë.